E jo, përshëndetje shqipe dhe mi se keni ardhur një video të re. Dhe mi se keni ardhur, bro, në një video shumë, shumë, shumë speciale. Si që për shikoni, gjeni se qa. Dhe në Shorts Juala, para disa ditësh, në datë 19 shtator, doli EA FC 26. Edhe gati gati në kanalin tim ka dhe shumë video me EA FC 25 edhe dy video me EA FC 24. Por më në fund, sot në datë 25 shtator, se për shumë dramatike, doli EA FC Mobile 26. Më në fund, bro, ma keni kërkuar, të gjithë keni thënë po, edhe ja, ku është EA FC 26, do me thënë, nuk është se kam bërë shumë ndryshime, por, bro, kanë çuar atë këngën në 2023-shit, "Fiton Fillin Now", ju që se dini, ju që keni lëshin para, okay, po e kam ulur se ha copyright, që bro, e dua këtë video shumë, shumë, shumë like, sepse e dini ju se për qa për bitë video vetëm për ju, bro. EA FC Mobile 26 do luajmë, do kënaqemi, do shohim se çfarë ka ardhur e re. Unë sa kam marrë nga shkolla dhe nuk kam luajt pothuajse fare, vetëm kam parë çfarë është bërë të kaq. Ja, këtu janë ndryshimet e para, marketi që nga bërë tuancore, edhe ja dhe ekipi im këtu. Siç po shikoni, bro, e një ndryshim që nuk e dija, e di kush ishte që mund t'ju çojë lojtarëve rank up-a edhe pse ata nuk ishin max. Shikoni Sonin, për shembull, është max training, edhe pse nuk e kam çuar max. Si ekip kam lënë Liverpooli, nuk e di pse, thjesht kam çuar që kur të mbaroj FIFA po lë Juve, po lë Liverpoolin, vaj se ekip futbolli është. Kjo është ekipi im, ta lojtarët janë shumë kot ta solid bashkë me në Vajler se 109 sa vlen, kanë dalë 113 qa. Pako kam hapur, kështu që në këtë video, bro, do provojmë vetëm ndeshjen e head to head, do provojmë dhe eventi i ri, second anniversary, që ka dalë, është super, super event, ta lojtarët i kam marrë, ja, këto gjëra që kam bërë. Çfarë sa kam bërë, edhe futemi një herë, bro, te head to headsat, se këtu nuk jam. Çfarë ka ndodhur? What? Mbyllur? Unavailable? What? Bro, what the fuck? Pse i ka bërë lock? What? Çfarë ka FIFA, bro? A është bërë ndonjë glitch-a? Pa për ta provoj, a që do të ftes në link? Okej, jo, be, ishe, ishe, ishe. Bro, kush ajo butoni X, bro, butoni. Butoni. GG. E osha, bro, se nuk e di për çfarë pas kanë head to headsat që nuk luake dot, por nuk ka problem. Unë për shumë të video, bro, për head to head e bëra, po çfarë mundin kanë që sot e zot. Nëse s'ka problem, për ju që se dini çfarë do bëm, ja, bro, shikoni çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur? Ka dalë ky challenge mode Zlatan FC, se ka marrë ju them, Mascherano nuk janë, kjo rank up point vetëm këto janë. S'ka më Mascherano, na lan. E bro, kjo është EA FC 26, siç po shikoni gameplay. Okay, gameplay nuk ka ndryshuar, apo ka ndryshuar? Okej, bukur animation, as po, ja. Shqipe. Oh, ekipi Zlatanit, ah, mbrojt për tjerë çdo gjë. Okej, do me thënë, pas ka ndryshuar këto. Cifrat kanë të ndryshme një. Për ju që thoni ju pëlqen, më pëlqen, është e bukur. E kam bërë shumë ndryshime, kështu që, bro, e dua shumë like të video sepse është lojë e re. Edhe gol me pa prit si del. Të kartë lojtarit, okay, celebrationi, backflip. Okej, sa shumë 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 i bukur. Dhe mua me thënë drejtën se nuk është se është bërë shumë shumë e madhe, por rëndësi ka që më pëlqen, bro, a, më pëlqen, bro, që kam shumë këto dhe kam bërë ka arrit të me thënë përsëri. Ka thënë se kërkon Feli na what dhjeva. Ky është ekipi u shumë edhe animation i ri, bro, kështu që çojeni të video 40 like. Nëse çoni aq, atëherë Bisa do bëjmë për po, po ja them kështu. Edhe, bro, uroj t'ju pëlqejë kjo video me EA FC 26, bro, me zi e kam pritur, ju kam lënë 3 ato ditë parë video kastile, bro, që ta shikoni të me EA FC 26. Për ju që thoni si është, mua më duket shumë mirë. Jo në intro kur futesh në lojë, do me thënë, nuk ka ndryshuar çdo gjë, është bërë shumë e bukur. Vetëm kur futesh në lojë, gameplay i njëjtë, kurse bukurinë e lojës e kanë bërë do butonat të gabelën e golave e kanë bërë të bukur. Ja një pas në Asheva, Garinça, goditja, gol. Bro, më shumë të video po e bëj për ju, për vete normal se më pëlqen. EA FC Mobile, një kush pëlqen FIFA, bro, nuk një fan si FIFA Mobile, bro, normal që ka për ta luajtur të update. Hajde e cross në zonë aty, goditja Shevës, wow. Ka pëlqyer gjithçka këtu që ja bërë portret më të fort, mos ja vini re këtu se tu është në Zlatani, ç'a doni më, nëse njesh. Okej, Zlata aty, okej, bukur, backflip, bro. Gravenberch, nuk e di pse janë bërë lokat e tu ecat, se normal do kisha bërë tani direkt. Dy ndeshje. Okej, po marr të tëran kupave. Për mua, bro, gjëja e vetme ose një ndër gjërat e vetme që më pëlqen është vetëm chemistry-a, dy eventi edhe kjo e lojtarëve që i çon rank edhe pa i çuar max, siç kam çuar unë Kani dhe këta dhe Sony. Si për shembull, një lojtar me një rank up mund ta çosh max. Training. Nuk e di pasi rank up po jo, po s'ka gjë. Se sa ka dalë nuk e kam rrojt fare, për vetëm 50 minuta, sa e pash çfarë kishte ndodhur, me emocione, kupton. Kam qenë në shkollë, kështu që, bro, edhe një herë nëse ju pëlqen kjo video, shumë like, shumë subscribe, edhe le të fokusohemi te ndeshja. Okej, Garinç aty ecën. Ta provojmë një si ja jam bërë cross një e njëjta gjë, si mshit. Kjo më pëlqen shumë, kjo e FIFA EA FC Mobile. Edhe introja është bërë EA Sports me atë blun, më pëlqen dhe ajo shumë. Okej, direkt e Oliver Kahn, okej. Më pëlqen këto e butonat e sprint që i kam bërë të lehtë. Po të keni shuar dhe gameplay. Nuk fare. E të thonë se nuk kemi kodit ja. Ja, bro, më kjo dhe kjo më pëlqen shumë që nxjerr lojtarin komplet. I u thoni në la. Hop. Kështu që, bro, nuk e keni idenë se sa i lumtur që jam që doli EA FC 26, mezi e kam pritur. Besoj edhe ju mezi e keni pritur edhe kur ta shikoni videon. Ok, një jes për një gol tjetër për Sony, jesën Sony, jesën Sony, apo jo për Sony. Ah ja, i klimu të këma. Ibra, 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 ok, ju dasim që ta shkruaj godit, ja. Edhe pse Zlatan është 21, ju thash që janë bërë për tjerë më të fortë, me më shumë IQ, se atëherë bën janë për gola. Okej, kjo po më pëlqen se kapi. Valverde! Ibrahimovici. Mund të themi. Të gjithë Ibrahimovic janë. Ku janë në kën a Ibrahimovic prap e pret dhe mëroj dhe mendoj se mëroj, po nuk kam kohë. GG, më pëlqen kjo se si e tregon bum bam. Okej, fanellat i kanë bërë të bukura. Më pëlqen shumë dizajni i fanellave që se si për shembull e-futbolli i ka skandal. Okej, bëjmë një quest. I marrim si gjithmonë. O, a, ku futa, bla? Ik, si shpejt, se kam emocione të të ndodhi. Okej, i morëm. Se po s'kam bërë të quest, what? Më thoi do marrin ato që janë kupave, se më duhen, se s'bën të të soni me të kuqe, se purple s'më pëlqen. Shtype, bre. Okej, na dha vetëm sharza, nuk na dha ato, s'ka. U, rrit niveli, yes, 89 nivel, GG. Gemsa 200 e dim. Të re, okej, po më pëlqen se një gjë është. Star Pass, okej, pa pëlqen. Ta marrësh të pelen, bro. Flak fare. Kush e di se si i ka statat? Edhe shqipe, për ju që ndoni ndim të dini se ku është marketi, shtyp një klub, marketi shansore, e keni shumë shumë të lehtë. Qa eventi i ri ka nxjerr super lojtarë. Ky Tottenham Hotspur. Okej, i kanë bërë lojtarët shumë të mirë në fisurat, si ishin si debila. Ja, bro, këtu janë chemistry të beige, thohen, po unë chemistry them. Po, bro, nuk e di ku merreshin, më duket se merren të beige, po këtu. Okej, këtu edhe të groups. Nuk po e kuptoj fare. Traç. I marrë dhe? Claim, okej, i bra claim, bro, sa i trash jam, nuk marrë vesh fare. Jam bërë si kur s'kam bërë asnjë FIFA. Okej, tani boost, bro, po t'i bim të tri, ta bitë të parën 30, litë level 1, level 2, level 3 që nga max. Okej, gjë super e mirë, po më pëlqen goxha. EA FC 26, mirë butonin respekt për nga mua, e kam bërë të bukur. Nejse, gameplay në FIFA e kaq nuk e ndryshon asnjëherë, po për mua është luks. Okej, bro, po më çoni ftesa, po e pranoj, po ja ndi jetën. Pam. Ja, bro, ja se të ja dizajneri mund të bim swap kits. Okej, unë po lë kështu ready. Edhe GG i ka bërë ready kjo, ky si pas ka bërë, s'po më del nga tik lart, okej. Ja, më pëlqen shumë kjo që ja kam hedhur këtë në mbrapshta. Okej, okay, mos. Se bëjmë nëse më të për vetë shqipe që ta shikoni se çfarë ndryshimesh ka. Okej, ky është nga si mua afërsisht, vetëm defensi nuk e pas pa gjë. Me Juven si mua, mos e vini isha Liverpool, ne kam lënë. Sa ta marrë videon ndaj do ta hedh, do të ndryshoj, do bi si si duhet. Do marrë me çik me kemë. Ja, shikoni, bro. A është e bukur kjo, më pëlqen shumë mua, edhe të 10-at për të. Si në World Cup të FIFA 22. Ekipi ti, o ekip të mirë pas edhe ekipi im, për ju që dini të gjithë. Nuk jam me max overall, bro, nuk jam. Ja, kjo më pëlqen goxha fort, kjo e takave. Po ja nisim, defense nuk e di se s'po kuptoj shumë, po nisi, sa të ndesha e nis, a do nisi, nuk e di si kush je, bro, thjesht. Është një fans, ndoshta. I fort, por Reece James aty, është Reece James. Bro, që shumë e bukur. Atë shqipe mos ja vini që nuk e bëra, po pas videos do i bëj në videon tjetër me FC 26, që se bëjnë like shumë. E keni video me FC 26, do më shkoni ekipin blind sepse do t'i kem bërë me të gjitha. Ah, so Guehi, Zambrota, ah, sa të mirë pas me ikona, Veron, what? Vet, bro, a keni lojtar që s'është ikon? Kam fisim, jo, Kimichi me pashe e kisha. Bro, what? Vetëm ikona, Reece James. Arbitra të korruptuar akoma. Të korruptuar. Golkiper godit ja, u, Oliver kanë nuk ja vë shumë merita se kisha. Ata kish kapur. Sarica. Pasi po edhe FIFA ka bërë çdo gjë të bukur, me muzikë, me intro ku futet te e-sports. Çdo gjë vetëm gameplay. Pse nuk e bën një gjë tamam, bëhet ta. Bro, good. Ja. Super. Çdo gjë super, vetëm gameplay jo. Pse nuk e rregullojnë këtë gameplay? Edhe këto të kur nis sticker, ah, miku internet, ah, bro, e pat. Kur të ikën interneti të bëhet komplet ekrani i zi. Shumë ishte e fort kjo. Thjesht me Max. Në shkojemi 1 me 1. Okej, bro, nuk po i bën skip. Sa taz, op, op, po ishan. Oh, Odegaard që co, oh, bro, çka kemi tifozat e mi? O, bro, po pse si bën skip, o vlla, se sa një s'do shikoj një që golin tënd, golin tënd. Okej, bravo. E bukur na ka dhe villa tani shumë në korne si është. Aty o e ngatrova, bro. I ngatrova se nga që ky ka Juventus, ka mësuar me fanellat e Juves. Albit! Nuk ka rëndësi si ndryshon FIFA, arbitra gjithmonë do janë kundër meje. Okej, bro, me Shevchenko ne nisim topin, shive komentoni, mi që ka dalë FC 26, në që se ben like aty të një 40, të bim challenge dhe vlerësime ekipesh, si se dini ju gjithmonë. Edhe, bro, në që se doni të hym live, të lozim me Frenca FC 26, Wopson, ah, ma, e, jo, bro, oh, bro! Bro, nuk është shans. Ok, një Riise. Kevert, Kevert. Kevert, Riise. Ti që left back shumë i koti. Oh, bro, nuk ka foul. Nuk ka një foul, bro. What? Ishte komplet foul, e pa. Duke gjam. Ja, bro, nuk është e di, nuk ka penalti 3 4 faul, mo. Nuk di si special tani. 4 se shi bëshin e bërë. Valverde, o Valverde box. O vlla, gameplay kaq të vështirë e keni ta ndryshoni. Çdo gjë e ka bërë mirë. Bravo Oliver Kahn. O, op, ja, futi me grush, crash out, bro. Ja, futi lojtarit të tjetër, api. Edhe ja buka counter attack, aman. O, Garinca, shumë shkurt për të hedhur, apo hidh pak një jam, nuk konta. Ok, cross, cross, cross. Oliver Kahn, ok. Dy pritjet e fundit që ka bërë se në fillim i gjykova, i tha çfarë shtëpi koti. Ka los shumë mirë. Ai tha i gol. Se soni bukur Iniesta. Pra bukur pas të grave perse së grave berç. Nëse nesër për të marrë fitore në fund. Nëse ky është sulmimi i fundit, ok. Ai do të dali portieri, ka bërë fitore do dali. Ok, Pepi, ka kështu goditja me kokë. Sheva, gol, ja gol! Në minutën e 88. Sa bukur që e tregon me fiksim. Shënojmë gol 2-1 kundra Adonisit. Bro, ke lozmi gjithsesi. Ka kohë ta barazoj, ha. Një minutë. Po nuk e di, ha, se Apo jo. Si e mbylli. Nejse shqipe, besoj se jeni lumturuar shumë që ka dalë FC Mobile 26. Nuk e di nëse juve ju ka pëlqyer apo s'ju ka pëlqyer, mua për vete, më ka pëlqyer shumë vetëm te gameplay, nuk jam fare i kënaqur. E ja ku jemi Sheva dhe Odegaard i ti, super loj, Son mision me Sonin? What the fuck? Oh, okay, bro, nuk e di se qa do me thënë, po se shumë gjëra të reja. Ndaj, më duket se ishte quest ata, nuk e di. Ok, son mission, what the fuck? Qa fanelle. Slo për... Ah, që nga më shumë për Sonin, e vëlla. Da, vë, si thoni, ta vë në ekip, apo jo? Bro, edhe do shikojmë në qofë se i kemi ato. Janë kuaj për ta bërë, jo, sa kam unë, 210, s'ka problem të bëjmë sa të të gjitha. Edhe shqipet e mia, uroj t'ju ketë pëlqyer video me EFC Mobile 26 që doli sot. Në qofë se doni një video me EFC Mobile, veni një video 40 like dhe të vej shumë e views se vetëm për ju e kam bërë. Uroj t'ju pëlqej si loj, mua për vete, për zotin e madh më ka pëlqyer shumë shumë fare EFC 26, vetëm gameplay si që thash, më çoni flet bëjmë ndeshje, nëse doni video tjetër me EFC 20 Mobile 26 dhe në qoftë se ju ka pëlqyer, komentoni, like, subscribe edhe shihemi në videon e radhës.